interesant, soprano dhe edhe psikiatër, kur mendon. Nuk e di si mund jetë një lidhje. Kjo ishte përgjigje e jote, por pyetja ishte kështu, një soprano dhe një psikiatër, bëjnë këto dy bashkë. Bëjnë këto dy bashkë. Kur jeni parë për herë të parë, do ma tregoj Simona ndoshta këtë moment? Po, e tregon më bukur. Dhe pastaj plotësojmë njëri tjetrin, po. Ju e thatë, e cekët në insert, neve komunikimin e parë kemi patur tek në rrjetet sociale. Neli më bëri një ftesë në Okej, Neli bëri ka qenë pranova. Pra do të thonë ti ke parë Simonën për herë të parë në foto. Po në foto, sigurisht më tërhoi që portreti saj, po edhe emri, po edhe profesioni. Aha. Kur ja tregojmë njëri tjetrit më vonë, të dy kemi bërë të njëjtën gjë në distancë, unë shpinë tim, ai në shpinën e tij. Dhe kemi hulumtuar njërë, kush është kjo zotëri, kush është kjo zonja. Po, po, sigurisht. Jemi parë në YouTube, kemi parë gjitha videot, unë shikoja se... Dalje televizive, po, po. Nuk e një një fare, Neli, ishtë një fëtyrë totalisht e panjohur për mua. Dhe shkëmbejmë diskutimet e para. Pra do më thënë, kur të bëri kërkesën për friendship në Facebook? Unë kërkova njëherë në Google. Kërkove njëherë, po, Google-ove. Pastaj... Të gënjem gjitha bëjnë atë. Një protest i pashmangshëm, absolutisht. Absolutisht. Dhe me njëherë i shkruaj, dhe bëra një pyetje, ndosha një qik djelzore, po përfitova nga situata, duke qënë se shpreja një interes, në më thënë, u interesova për këtë zotrin. Dhe i shkruaj, doktor, për shëndetje, këtë keni klinikën. Se sigurisht dhe unë do isha një nga ata njerëzit që do kishin nevoj në një pik të jetës për një mjek psikiatër ose psikoterapeut. Dhe nëzitova, në fakt, nëzitova dhe bëra shumë mirë. Unë takuam. Të iniciativën këmgullës se dhe temi që e shof gjithë ditë, në fakt, dhe që nuk më duke të aspak e nëzituar, është gjithmonë e matur në këte iniciativë. është një kombinim për mendimin tim jo shumë i shpesht.